marrëzi dhe gënjeshtra për të mbuluar panikun që kam përthyer nga ajo që di çdo shqiptar, që Edi Rama mbahet në pushtet vetëm përmes bashkëqeverisjes së tij me Krimin, dhe se përmes presionit të qytetarëve, të opozitës dhe të faktorit ndërkombëtar, themelet e këtij pushteti, e kësaj bashkëqeverisje me Krimin, po tronditen. Kur nuk kam kërkuar dhe kur nuk do të kërkoj pushtet në tavolinë, as pushtet me dhunë. Partia Demokratike dhe koalicioni ynë do të vi në pushtet me votë lirë. E janë i brenda, të dëgjoni platformën tonë për të shiruar zgjedhjet.